Nesër është një ditë shumë shënuar, nga më të shënuarat që dëmbetin të historinë e Shqipërisë, sidomos dhe Shqipërisë politike, është, ju jo e dini s'kam pse e them dhe mm -hmm. gjithdo shtë dëgjusë ju një ditë që nesër është zhvillohet samiti i bashkimit. E kishim pasandër ne që të na, të na shikon të Europa sa do pak, në të një Europa nga vjenë në mes të Shqipërisë. Dhe është, jo thjeshtë festive, për, për mendimin tim është një nëngjarje që i e për kuptim tjetër, i ndryshon kuptimin e rajonit dhe kuptimin e Shqipëris, kuptimin politik Shqipëris për të artmen, është një, një një njëgjare, si që thash nuk është për të festuar, por për në mendimin tim, në, në filozofinë e këti takimi, është mm -hmm. një, një qëndrim i, i Europës që po tenton, ose si më thënë arrin të të zhvendosë boshtin e kontinentit në pjesën lindore të kontinentit vetë, dhe është, është arritja me madhe që, që ka par parë qytetërimi qytetërimi për rendimor e dyta, ne arrim nesër një gjë që po jo at, po e them për herë të parë, do me thënë për, për filozofinë e politikët Shqipëris, mbëllet nesër transicioni politikë i Shqipëris i 30 vjetëve. Do me thënë, me kontaktin në Tiran të bashkimit e Europian, me vendosin e bashkimit e Europian në Tiran, nuk ka më asë një arsuje për, për të thënë se ka më transicion. Nesër në bjullet transicionin në mënyrë sukseshme.